Pas kryerjes së hetimeve, në bashkëpunim me Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Tiranë, Njësia për Hetimin e Krimeve Kibernetike ka verifikuar dhe dokumentuar se një shtetëse shqiptare kishte vendosur në dispozicion të disa shtetasve tuaj llogarinë e saj bankare me qëllim mashtrimin e shtetasve shqiptar në hapësirën virtuale. Për këtë qëllim, kjo shtetase ka dërguar kartën e saj bankare së bashku me kodin përkatës jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë me qëllim tërheqjen e këtyre shumave monetare nga këta shtetas. Kjo shtetase, për këto veprime që kishte kryer, përfitonte 10% shumës monetare për çdo sasi lekësh që kalonte tek këta shtetas. Deri tashi rezultojnë se janë disa shtetas shqiptar dëmtuar, të cilët janë identifikuar plotësisht nga ana jonë. Po ashtu, ekzistojnë dyshimet e arsyeshme që deri tani ky grup ka arritur të dëmtojë shtetas shqiptar dhe tuaj në shuma të ndryshme në total prej 100 mijë eurosh, por që nuk përjashtohet fakti që kjo shumë të ndryshojë me vazhdimin e hetimeve. Njësia për hetimin e krimeve kibernetike ka dokumentuar rastin në lidhje me shtetasen VL, 30 vjeç, banuese në Tiranë për kryerjen e veprës penale mashtrimi kompjuterik. Për këtë shtetase, Prokuroria e Shkallës Parë Rrethit Gjyqësor Tiranë ka lëshuar urdhrin e ndalimit për veprën penale mashtrimi kompjuterik. Vjen puna bashkë me partnerët për identifikimin e plotë dhe vendosjen para përgjegjësisë ligjore dhe të tre shtetasve të tjerë të huaj, të cilët janë bashkëpunëtorë në këtë skem kriminale.